sondazhi lëvizjes Mjaft, platforma qytetare Votmaci 2015, ku intervistuan nëpërmjet telefonit 510 qytetarë të moshës mbi 18 vjeç, tregon se gjysma e tyre e vlerësojnë të përkeisuar situatën ekonomike në vend, ndërsa vlerësojnë në përmirësim kundrejt një viti më parë rendin dhe sigurinë. Drejtuesit e lëvizjes Mjaft kanë bërë publike rezultatet e sondazhit, ku qytetarët u pyetën për ekonominë, shëndetësinë, drejtësinë dhe luftën kundër korrupsionit, arsimin, rendin dhe sigurinë publike, bujqësinë dhe mjedisinë, si dhe mirëqenien sociale. Një pjesë e mirë të pyetur janë të pyetësorëve janë bërë në qytetin e Tiranës, duke qenë se mbarte edhe pjesën më të madhe të popullsisë, rreth 40% e pyetërve kanë qenë në Tiranë. Ndërkohë që pastaj ka qenë pothuajse një trajtësisht e shpërndar edhe në qytetet e Durrësit, Elbasan, Fier, Shkodër dhe Vlorë. Nga sondazhi ka rezultuar se thuajse gjysma e intervistuarve mendojnë se gjendja ekonomike e vendit është më keq se një vit më parë, ndërsa kanë vlerësuar nismën e anti-informalitet. Përsa i përket shëndetësisë, thuajse gjysma e anketuarve e konsiderojnë situatën të pandryshuar. I njëjti konstatim jepet edhe për arsimin dhe mirëqenien shoqërore. Ndërsa rendi dhe siguria publike është çështja që qartazi pjesa dërmuese anketuesve e vlerësojnë në përmirësim.